U nis për të shuar zjarin në një makinë, por zjarfiksja në fier nuk ja doli. Sa po tentuit kalon të mbi urën kryesore, mbi lumin e gjanicës, automjeti mbeti në mes të urës. Drasat u thyen dhe gomat e zjarfikses u zhytën në urë, duke rrezikuar që e gjithë makineria të binte në lum. Ngjarja ndodhur mëngjesin e së shtunës dëshmoi edhe një herë vetëm punimet e dobta, por edhe mungesën e akseve për rastet emergjente brenda qyteteve. Pak minuta më vonë zjarfiksja ja doli që të arrinte në vendin për ku ishte nisur dhe të shuante zjarin në makinën që ishte shkrumbuar tani më. Policia njoftoi se rreth orës 9 mjeti ka marrë flak dhe zhdjegur pjesërisht, dyshohet si pasojë një defekti në motor.